Ama sjá hvað er kúft. Bet ekki sétt hvað. Ama þátt pa trenn. Pæ, si vjet rinn þátt, o djim, vitin tjetër e mushi. A di qka kujtuva? Ama mushi t'kosh, e unë t'hidisi me zënunin. Qysh? Kushin ma jap me zënunin t'hidisi. A qikas pas ka vlef zënunin për ty, o djima, sa një kosh?